Se klejt unë do kisha nëse unë do i kisha bërë keq dikujt, si klejt do kisha nëse do kisha vjedhur, si klejt do kisha nëse do kisha... Nëse i ke hyrë në hak dikujt. Nëse do i kisha hyrë në hak dikujt, po dhe nëse do kisha përfituar gjëra që nuk më meritojnë, që nuk i meritojnë.